Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Falendrim dhe lavdërimet i takojnë vetëm Allahut xhelleşanuhu, vetëm atë e falenderojmë, vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Ndërsa përshëndetjet tona më të sinqerta i dërgojmë pejgamberit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij besnik dhe të gjithë atyre të cilët e kanë ndjekur rrugën e tij deri në ditën e gjykimit, e lutim Allahun xhelleşanuhu që edhe ne të jemi prej atyre të cilët e ndjekim këtë rrugë. Të nderuar besimtarë, tema për cilën ne do të folim është sa je pajtuar me caktimin e Zotit xhelleşanuhu. Pajtimi me caktimin apo kaderin e Allahut xhelleşanuhu është një prej shtyllave të fesë islame, vaj i cili e mohon natyrisht se nuk konsiderohet edhe si musliman. Ne shumë mirë i dim gjashtë shtyllat e imanit dhe e dim se kaderi apo caktimi i Allahut xhelleşanuhu është një prej këtyre shtyllave dhe bazave të fesë. Andaj, një musliman i cili e mohon caktimin e Zotit natyrisht se ka mohuar një prej shtyllave dhe bazave të fesë dhe nuk mund të konsiderohet si musliman. Ne muslimanët, ashtu si që besojmë pejgamberit e Zotit, si që besojmë me laqet e Zotit, si që besojmë librat e Zotit, si që besojmë ditën e gjykimit se është hak, po ashtu e besojmë edhe kaderin dhe caktimin e Zotit, se çdo gjë që ndodh në këtë botë ndodh me lejen dhe vullnetin e Allahut xhelleşanu. Në këtë temë ne nuk do të ndalemi të flasim për kaderin si shtyllë të fesë islame, por në lidhje me atë se sa jemi ne të kënaqur me kaderin apo caktimin e Allahut xhelleşanu. E në këtë pyetje shumë besimtar ndoshta do të kishin më ra prej këtij provimi. Fillimisht çka synojmë me atë kur themi sa jemi pajtuar me caktimin e Zotit? Kur ne themi se jemi pajtuar me caktimin apo kaderin e Allahut xhelleşanu, kemi për qëllim për të mirën që e kemi tash dhe të mendohemi edhe për një të ardhme akoma më të mirë, por fillimisht duke qenë i kënaqur me atë që e kemi tani për tani. Ne e dim shumë mirë dhe jemi thellësisht të bindur se këtë që e kemi është nga vullneti i Zotit, është prej caktimit të Allahut xhelleşanu. Allahu ka dashur që të kemi kaq, por në anën tjetër nuk ka asnjë argument fetar që e ndalon kërkimin për më mirë, por kuptohet brenda kufive të halalit, nga se edhe e para edhe e dyta janë në caktimin e Allahut xhelleşanu. Pra e para që është caktimin e Zotit është të jemi të kënaqur me atë që e kemi tash për tash. Ndërsa e dyta që në caktimin e Zotit është të mundohemi për më mirë, nga se feja nuk na ndalon që ta kemi një të ardhmë më të mirë, që t'ja bëjmë vetes tonë një mirëqenie më të mirë e kështu me radhë. Dhe natyrisht e dim se Allahu xhelleşanuhu e ka krijuar edhe njeriu në atë mënyrë që t'jetë i prirë që gjithmonë të kërkojë më shumë, e sidomos në çështjet e dunjas. Për këtë kemi dëshmi edhe hadithin e pejgamberit alayhis salam i cili thotë: "Walau kana ibn Adam badian uhabba an yakuna lahu badian wa lam yamla fahu turab illa turab wa yatubu Allahu ala man tab." Thot pejgamberi alayhis salam në këtë hadith, sikur i biri Adamit, pra njeriu, ta kishte pas një kodër të madhe me ari në alton, do të kishte pas dëshirë që ta kishte edhe një tjetër kodër të madhe me ari. E gojen e njeriut nuk e ngop asgjë tjetër përveç dheut, Allahu ja pranon pendimin atij që pendohet. Pra për atë që thamë, po e dëshmon edhe vetë hadithi pejgamberit alayhis salam, se njeriu në atë mënyrë është i krijuar, që gjithmonë kërkon ma shumë, sa që vetë pejgamberi alayhis salam po na thotë se si kur një kodër të madhe me ari me pas njeriu, pas ka me pas dëshirë edhe një tjetër me bo. Po thoj ka, ta kësha pas edhe një tjetër kodër kaq të madhe me ari. Pra gojen e njeriut nuk mundën me ngop asgjë në këtë botë, vetëm se dheu apo vetëm se vdekja. Andaj, nuk ka argument fetar që ne andalon të kërkojmë për ma mirë. Dhe njeriu gjithmonë duhet të mundohet në atë që të kete diçka ma mirë, të ketë të ardhmen e tij më të mirë, por thamë gjithmonë të jetë i kënaqur fillimisht me atë që e ka tash për tash, nga se Allahu xhelleşanuhu ka dashur kaq më pas. Ka qenë vullneti i tij dhe duhet të pajtohemi me të.
ndot të dëgjoj njerëz të cilët gjithmonë janë të preokupuar, janë të brengosur, janë të stresuar. Dëgjojmë njerëz duke ankuar tek njerëzit e tjerë dhe të thonë pse unë s'po kam e dikush po ka. Pse Zoti po më jep, ti jep dikujt tjetër e mua s'po më jep. Apo duke shkuar edhe në ekstremën tjetër, Allahin e ruajt, të cilat folin edhe fjalë që të nxjerrin për imanit. Çka i kum bëu në Zotit që Zoti mua s'po më jep? Pse ati tjetri të jep mua s'po më jep, duke mos u kon i kënaqur me ato që e ka, duke mos qembra i kënaqur me caktimin e Allahut xhaleshanu, fjalët e cilat në fakt njerin e ndjerrin nga imani apo besimi. Nisur nga ky parim, kuptojmë se në bot pas ka njerëz të cilët e besojnë Zotin sinqerisht, por pas ka njerëz edhe të cilët e besojnë Zotin luhatshëm. Pra, ka njerëz që Allahun xhaleshanu e falenderojnë çdo herë, por në anën tjetër ka njerëz që Allahun xhaleshanu e falenderojnë vetëm kur Zoti ju jep të mira. Po kur Allahu i goditen me ndonjë bela, me ndonjë sprovë, me ndonjë të ligë, me ndonjë fatkeqësi, nuk e falenderojnë Zotin. Nuk thojnë, shqyqyr Zotit që na sprovoj me këtë sprovë, që na dërgoj këtë sprovë, sepse në sprovat e Zotit ka të mirat të mdha. Në caktimin e Zotit ka fshetësi të mdha. Në caktimin e Zotit ka shpërblim të madh për ata që bëjnë sabër. Në vend se të mendojë në këtë mënyrë, por mashtrohet nga cytjet e shejtanit, duke e harruar Zotin. Duke fol fjalë jo të mira pse Zoti e zgjodhi këto me quhet atë kader apo atë sprovë të ky njeriu. Edhe për këtë si dëshmi kemi vetë fjalën e Allahut xhaleshanu në Kur'an ku thot: "Wa minan nasi man ya'budu Allaha 'ala harf, fa in asabahu khairun atma'anna bih, fa in asabahu fitnatun anqalaba 'ala wajhi, khasira ad-dunya wal akhira, dhalika huwa khusranul mubin." Po thotë Allahu në Kur'an, kanë nga njerëzit që Allahu në besojnë luhatëshëm. Kur Allahu i godet me ndonit mirë, ata e falendrojnë ata. Po kur Allahu i godet apo ju dërgon ndonje sprovë, ndonje fatkeqësi, ndonje bela, çfarë do qoftë, kthehen po thotë në fytyrën e tyre të vërtet. E humbin dunjan dhe ahiretin, kjo është humbja më e madhe dhe më e qartë. Pra vetë Allahu xhaleshanu në Kur'an po na tregon se pas ka njerëz që e besojnë Zotin luhatshëm. Wa minan nasi man ya'budu Allaha 'ala harf. Kan nga njerëzit po thotë që e besojnë Zotin luhatshëm. E Allahu xhaleshanu është që na ka krijuar. Allahu xhaleshanu është ai që më së miri neve na njeh. Dhe po thotë se kur e godet ndonjë hajr, kur e godet ndonjë e mirë, e falenderon Zotin. Po kur e çon Allahu ndonjë të ligë, ndonje bela, ndonje sprov, e në kalebe ala veqhi, po thot këthet në fityren e ti të vërtet. Cila ajo fityre ti e vërtet? Ashtë ajo fityre ati duke e treguar realisht se qëfar imani ka pas në zemrën e ti, se qëfar ka fshehu në zemrën e ti. Zotin e pas ka dasht vetëm karshin njerëzve kur Allahi i ka quhet të mira. Po kur Allahu e ka quhet ndonjë të keqe, është këthuje realisht në atë fityren e ti të vërtet. Dhe po thot Allahi, khasira dunja wal akhire, e ka hup edhe dunjan edhe akhiretin. Dhalike huve khusranul mubin, e kjo është humbja ma e qartë. Pra Allahu xhaleshanu po na tregon për këtë kategori të njerëzve. Dhe natyrisht e një njeri i cili largohet nga Zoti, hidhrohet thona me Zotin, pa dyshim se vetëm që e ka hup këtë bot, e ka hup edhe botën tjetër. Mendoj se të gjithë ne njohim njerëz të tillë të cilët kur Allahu xhaleshanu ju çon të mira, i shohim duke ardhur në xhami, i shohim duke u fal, duke e falendëruar Zotin, duke u bërë të devotshëm. Po kur Allahu xhaleshanu i godet me ndonjë bela, me ndonjë lig, ikin nga ne, largohen, nuk dojnë që të këshillojnë. Sikur tu themi, kishte më qenë mirë të marrësh abdes, e të vish ta falish namazin, e ta përkujtosh Zotin, sepse përkujtimi i Zotit edhe të qetëson, edhe të stabilizon, edhe të rahaton, nuk do më ndëgjue këto. Sikur të thotë bollu faul u fala e kur gjo nuk pa është mirë. Fjalë të cilat muslimani nuk guxon ti mendoje e lërë më të fole kështu për Allahun xhaleshanu. Andaj të ndëruar besimtar, ne gjithmonë si master, si yrnik për kalimin e sprovave, për kalimin apo marrin e yrnekit se si të pajtohemi me caktimin e Allahut xhaleshanu,
e kemi pas Muhammed Mustafan sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi alayhis salam po na tregon një dua se si duhet t'i lutemi Allahut xhelleshanhu kur Allahu na godet në ndonjë sprovë. Andaj bërja sabër në sprovë jep të kuptohet edhe prej shenjave të imanit të besimtarit. Pejgamberi alayhis salam është lutur kështu: Allahumma inni es'aluka rida ba'da al-qada. O Zoti im, kërkoj prej teje pajtim pas caktimit. Pra pejgamberi alayhis salam, pavarësisht a ka goditur ndonjë sprovë e mirë, apo Allah ja ka quajë ndonjë sprovë të keqe, apo Allah ja ka quajë ndonjë të mirë, megjithatë e ka falendëruar Zotin, qoftë i mirë apo i hidhur caktimi i tij dhe e ka lutë që të ketë pajtim pas caktimit. Pra të qetësohem, të pajtohem me atë që më ka caktuar Allahu xhelleshanu. Shtrohet pyetja në lidhje me besimtarët, a kemi ne ndonjë shenjë që mund ta kuptojmë se vërtet një besimtar, një njeri është pajtuar me caktimin e Allahut xhelleshanu. Në lidhje me këtë, dietarët kanë dhënë tri mendimet e tyre apo tri pika që nëse një besimtar i ka këto cilësi, jep të kuptohet se vërtet është i pajtuar me caktimin e Allahut xhelleshanu. Kanë thënë dietarët kështu: e para, thot, përpjekja për ta zgjedhur më të mirën pas caktimit. Pra ndodhi çka ndodhi, nëse besimtari bën sabër, pajtohet me caktimin e Allahut xhelleshanu dhe mundohet ta zgjedhë më të mirën, është një prej shenjave se ky besimtar vërtet është i kënaqur me caktimin e Zotit. Vërtet është i pajtuar me atë që Allahu xhelleshanu ja ka caktuar. E dyta, thotë, të mos i hidhrohesh për atë që ta ka caktuar Allahu. Pra të mos i hidhrohemi, nëse hidhrohemi, atëherë kthehemi tek ajeti kuranor ku Allahu tha ka njerëz që Zotin e besojnë luhatshëm. Nëse ne hidhrohemi para caktimit të Zotit, jep të kuptohet se deri në atë moment kemi qenë vetëm sa për sy e faqe. Kemi qenë që e kemi falendruar Zotin vetëm për të mirat. Ndërsa nëse Allahu na ka godit me ndonjë bela, me ndonjë sprovë, pra me ndonjë lig, ne atëherë po hidhrohemi me Zotin. Kjo jep të kuptohet se nuk jemi me iman aq sa duhet. Pra, të mos hidhrohemi me caktimin e Allahut xhelleshanu dhe e treta, thonë dietarët, të vazhdosh ta duash Allahun edhe pas caktimit. Pra ndodhi çka ndodhi, e vazhdon besimtari jetën. E di se çdo gjë që vjen është prej Allahut. Është me lejen dhe caktimin e tij. Dhe prap vazhdon me dashur Allahun xhelleshanu, është prej shenjave se ky besimtar vërtet është i pajtuar me Allahun xhelleshanu. Pra, duhet ta dim se në çdo bela, në çdo sprovë që Allahu xhelleshanu na dërgon, aty ka fshehtësi të mëdha. Aty ka shpërblim të madh. Ai i cili bën sabër në sprovë, pa dyshim do të ketë shpërblim të madh. Allahu thot: "Inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab." Vërtet ata që bëjnë sabër, që bëjnë durim, do të shpërblehen pa mas. Pra se çfarë shpërblimi Allahu xhelleshanu fsheh në sprovat të cilat na i dërgon, vetëm Allahu xhelleshanu e di. E ne elusim Allahun xhelleshanu të na bëjë për atyre të cilët i kanë këto cilësi dhe jemi të pajtuar me atë që na ka caktuar Allahu. Për fund të ndëruar besimtar, do të përmendim disa nga shembujt e të parëve tanë apo edhe të pejgamberëve se si janë pajtuar me caktimin e Allahut xhelleshanu. Nëse shikojmë jetën e pejgamberëve, jeta atyre ka qenë e mbushur me sfida të ndryshme. Po thuaj se komplet jeta atyre ka hecur në për sprova të ndryshme. Mirë po, nuk do të ndalemi shumë tek pejgamberët, nga se ka shumë pika ku duhet i marim, por ajo që është më rëndësi se ka pas njerëz që edhe pas pejgamberëve apo edhe vetë pas pejgamberit alayhis salam kanë pasur sprova të mëdha, por gjithmonë e kanë treguar atë besimin e tyre, e kanë treguar atë sinqeritetin e tyre, e kanë treguar atë burrërinë e tyre se si vërtet janë musliman sinqert dhe kanë ditë si të pajtohen me caktimin e Allahut xhelleshanu. Një prej atyre burrave të mëdhaj, pa dyshim sa është edhe Hazreti Umeri, pra shok i ngushtë i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili pas çdo sprove thot e kam falendëruar Allahun xhelleshanu për katër gjëra. Pra pas çdo sprove, jo mu i dhnue, po e kam falendëruar po thot Allahun për katër gjëra. E para thot është
që nuk është më e madhe se ajo që ka ndodhur. E dyta thot që nuk është bela në dinin tim, në tre, me të Allahu ka për me të ka për të më dhuruar se vapë të madhë, dhe në katër kam kujtuar belan më të madhe që më ka ndodhur gjatë jetës time, e që është vdekja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra, Hazreti Umeri, ky shok i ngushtë i pejgamberit alaihis salam, po na tregon se për katër gjona ka falendruar Allahun xhaleshanu. E prej këty në tri të parave mund t'i kemi sot edhe ne, nga se të katërtën ne nuk e kemi përjetue, por Hazreti Umeri po thotë se e ka pas sprovën më të fortë, më të madhe në jetën e tij, e vdekjen e pejgamberit alaihis salam. Sikur po don të thotë se masi e kumbart të sprovë, mundi me bart çdo sprovë tjetër. Andaj ne sot nuk e kemi sprovë vdekjen e pejgamberit alaihis salam, edhe pse emocionohemi sa herë flasim për vdekjen e tij, edhe pse kanë kaluar 1000 sa vite, para mendojeni çfarë imani kanë pas shokët e tij, shokët e pejgamberit alaihis salam, dhe e kanë përballuar vdekjen e tij. Por të e para, ku po thot Hazreti Umeri, që nuk është më e madhe se ajo që ka ndodhur. Kemi raste ne kur shohim njerëz të tillë, kur i ndodh ndonjë bela, i ndodh ndonjë sprovë, dhe thot, shqyr Zotit me që kaq, se ka edhe ma keq. Që jep të kuptohet që ky njeri është i pajtuat me caktimin e Allahut Xhelashanu. E dyta thot që nuk është bela në fenë time. Me sprovu Allahut Xhelashanu, Allahun arrujt, me lanë namazin, me bën kopracinë e zekat, me ju dhënë të pasuria me shkuën në haqë, namaz falon, po i dhimë në parët me shkuën në haqë, i dhimë se në parët me tërë kurban, që nuk është belanë së proventime, nga se njerëzit janë edhe të ndryshem, e treta po thotë me të Allahu ka për të me dhuruar se vapë të matë, ashtu si që përmendim edhe ajetin kuranor ma heret, pa dyshim se kush i kalon së provat, duke qenë i knaqur, apo duke qenë i pajtuar me caktimin e Allahut Xhelashanu, çfarë do caktimi qoftë, Allahu ka përgatit edhe shpërblim të madhë. Gjithashtu, Umeri, Allahu qoftë i knaqur me ta thotë, nuk e kam pas dërt asë njëherë se në çfarë gjendje po zgjohëm me ngjesë, i pasur apo fukara, i gëzuar apo hidhëruar, dhe nuk e kam pasur këtë dërt edhe se si po me zënë mbrëmja, vetëm se kam qenë falendërues ndaj Zotit, kur me ka gjetë mëngjesi dhe mbrëmja si musliman. Dhe ne sot shohim njerëz të tillë, për fat keq, të cilët del prej shtëpisë në sabah si musliman, por mbrëmja mundet më e zonë në për disko të ndryshme, në për punë të këqija, ku Allahi na ruaj, mundet me vdekë në ato gjendje të këqija, në ato gjendje të alkoholit, mundat me shkuen në mbrëmje e mos me gjithë sabahi, apo mundan me darë në sabah si musliman e mos me zonë akshami si musliman. E Hazreti Umeri, në atë kohë të madhë të urisë, të varfërisë që ka qenë, në krahasim me kohën e sodit, po thot nuk e kam dërt asë gjohëm i pasur apo fukara, i gëzuar apo i hidruar, vetëm se gjithmonë e kam falendëruar Allahun, kur me ngjesi dhe mbrëmja me ka zonë musliman. Andaj të ndëruar besimtarë, të edukojmë vetën tonë në atë mënyrë që t'jemi gjithmonë të kënaqur dhe të pajtuar me caktimin e Allahut Xhelashanu. Ashtu si thotë edhe popullin i fjalë, çka vjen prej Zotit, mirë se vjen, por këtë fjalë ta kemi në praktikën tonë. Ta dëshmojmë me veprat tona se vërtet jemi të kënaqur me atë Allahut Xhelashanu që na ka caktuar. Allahu na bën nga muslimanët falendërues, wal akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Dhe lutja jonë në fundit është falënderimet i takojnë Zotit e botave. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.